Zot hala bu. Amin. Sepas az zot üstüyle. Üstüyle. Jemi në fshatin Shkabaj të Obiliqit. Afrim Fona 6 antar. Përshëndetje Afrim. Përshëndetje Afrim. Mirësi jo. Mirësi jo gjithëm. Qëshje? Mirë. A për në folë pak që shpojetën Afrim? Unë jetë që me dimë se sada. Vetë të zorë që jam. Mirësë kina orë edhe përsam. Më sta nonë në babën e kam. Gjithë mikëm në gjonë në shikë, të grumën. Unë e jetaj me ndimë së sërde. I marë natë pasara. Edhe që shpije, qëtu. Edhe punja, kozo, qëtu. Apo më me tu me ndimë, vetë me ndimë e sociale? Shtu, së pak. Apo të ndimë e kush? Më thonë drejtë në ndirë, së pak. Allah e që kesh mi bëllam. Marë këtu kur të prive veri. Se banën kështë qëfar banën, ka kris. Gjysa në të nënën e ka kris. Shpia. Një shpi me pas bilirë. U konë mirë. U konë mirë. A moni mirë se kemi me pas? Parë në shëmë gjinja mirë. A ka gjinë mirë? Ka. Mas me pas. Në kështë shurë të ka. Afrim, a për bërë një apel për a kamerës, për shka ka nevoj, Afrim? Po... Mëne, për a kamerës, për dakë, unë kënë nevoj, ka zua pak ma herët, për dhe kushtë që i kam, ka nevoj, nësa, në ma shumë, për në sa bërë baba për në shpi, për ta përfullet dhe nasa që zhvjen rani, edhe për shpi, edhe për kusës të, ata zote e në mëftë, gjithë kuna për një javit katera. Edhe për të samës, sëri samës onë. Apo mund është me gati babës dhe nonës? Babës dhe nonës, tash përfëllën e shtu, unë mëjë minet gati për një smujë që kanë. Babës dhe nonës. Për një kusës, shashë jo, për së njetë që që kam, dhe të kunë nështë ta smujë minë mu shashë, vështë e a vitë dhe të kona, dhe të kona e a vitë. Që më pyte me lopënë, me që të me, me vësë gjemë gjithë, i ljoqë e gjithë, të ljoqë e ty beshtë të poshtë, të ljoqë e së përdojnë. Ane, nere e rritë falem në dirë zëve. A për nere pizë? Pizën për zëti, sholo është për blerë zëti. Zëti ju rritë? Sholo dhe ju be. Vësare e zëtë në armë jam një shpi. Sholo zëti, zëti për shpi. Dhe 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 edhe këtore në nështë, edhe që të dhe këtore të juve, i në mëzorë të gjithë këmuna. Komuna e Obiliqit, kretare Gjafer Gashi, jetimat e Balkanit, po i ndërtojnë 20 shtëpi në komunën e Obiliqit për familjet e vetare. Bamirës, ju jeni ata cilët në bënit të trokasin gjithë të dyrën, bi gjitha,
Ta bartim lajmen që së cila familje e prep, ne këna arme jam një shtëpin. Zotë këmë të gjithë të familjës, na po vazhdoj të familje e ram. Në bëse në gjithë përhajë dhe një herë. Në bëse, falim ndihë. Shihëm e atë ditë kërë vinë me e ronë qërë të shpisër.